kam çka të pres, atë thash, duhet të shohim sepse Ballkani është i pabesë. Ballkani është i pabesë. Ballkani është i pabesë, edhe ajo është e vërtetuar, pabesia e Ballkanit është e vërtetuar. Historikisht. Mirë. Sërbët të tjerët, apo ju për bëni me zërë? Ballkani, Ballkani... Edhe ne për na fusë një. Ballkani është i pabesë. E tash duhet të shohim, vizita është ashtu si thamë parafolësi, në sfond të një destabilizimit malë geopolitik, ashpërsimi luftës në Ukrajinë, potencial për një dhezje shumë të madhe të luftës në lindjet mesme, e qka po i vynë, perëndimi nuk do në konflikt në Balkan, cilin e konsideron dë vetin. E i veti, e vetja du t'jetë Kosova, e cila duhet gjithmonë të koordinohet, e të konsultohet me ata cilët e kanë, cilët e mbrojnë. Kjo shumë, shumë, atë qka kemi folë në, me vjetë, edhe që është ashtu. Unë uroj që udhëheqësia e Kosovës e ka marrë mesazhin, dhe qka do që janë marrë vesh, ti mbetet besnike atë vaj marrë veshi. Qka do që janë marrë vesh? Nuk për ndryshe, qka... Ka, kjo është me rëndësi. Për Kosovën si shtetë, edhe për trustworthiness të përëndimit e Amerikës në Kosovë. Ka që është të thjesht kjo? Vetëm ka që mu i me urë. Është edhe një test, thani. Për besushmërin në Kosovë, a poritët Kosova, na po e përdorim fjallën aleat, aleat në nënkupton tjetër sem, a poritët pjekët Kosova që me të vërtet të bëhet aleat. Dhe pikrisht, me këta aleance lidhet ajo përgjigja pytje që i batash i dirit. Dhe me thonë, qka nëse jo? Nëse jo nuk i aleat. Dhe thonë, është momenti me u dëshmu aleat ose jo. Dhe seni maj dëmshëm në këtë situatë është më përpjek, më përfitu në planin elektorat, se na imi tashmë në zgjedhje, po edhe Amerika është në zgjedhje, dhe na duhet kjo përpjekja, nëse ja ka ngre veshin kurtit, me shfrizu dikush se kjo ja pas ka ngre veshin kurtit. Nëse kurtit ja ka ngre veshin dhe kjo e ka kuptu atë tërheqjet veshit, metaforikisht, natyresht, atëherë kjo është, na duhet me përkra edhe zotin kurti në këtë pikë, po nëse ka ardhë me shprejnë bështetje, a zotin kurti nuk duhet me shëndru këta në arogancë, por duhet me kuptu si një shej nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që na jemi një shej gatishmërie, që na jemi prapë se prapë me Kosovën, pavarësisht për plasjeve që mund t'jene edhe normale. Zoti Mulliqi ka të qëndruar me ne, është një periud e ndjeshme nga filimi i nëntorit, kur votohet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, deri me datën 20 janar, kur presidenti ose presidentja e re do të hynë në shtëpinë e bardhë për të marë mandatin e ri 4 vjeçar, dhe sidomos në këtë periud naturisht kërkohet që të mos ketë problemet të tjera në cilat Shëbaja do duhet të sillet si ai polici botëror. Që kanë qovë se kjo pjesë, pra Balkani, që si që quajti Zoti Deda, mund që jetë edhe si e pa besë, do tjetë ajo që ishka këton të lashe administratës amerikane? Po, unë mendoj që ishtë, kjo vizit ka qenë njëndër pjesë të vizitës, ka qenë koordinimi që Amerika është në kohën e zgjedhjeve, ndrimi i presidentit prej 5 nëndorit deri në mes të janarit, është një kohë vakumi ku inteligenca ndronë informata me ekipin e ri apo me ekipin që do të vjen nësë është demokrat për ata. Unë vëtëm të ashtë më këthy pak mrapa, me 7 mars ka qenë vizita Anna Morris që është në inteligencën për financa në Bosnjë-Hercegovinë. Ishtë një vizit tërheqve mendje e Bosnjës edhe bankave të Bosnjës që jënë të i lohën njerëzit që janë listën e zezë Amerikanët, përdoren bankat Amerikanë të bankat të Bosnjës që të shpërlahen paret e Rusis. Edhe me njëherë mas vizitës ja fillon të ndryshon edhe mënyra financave të Bosnjës në drejte. Kjo është vizita e Burnsit, është pjesë e koordinimit me partner, unë prapë edhe pethëm, mënyra në lindjën e mesme, aktivizimi i Iranit në lindjën e mesme me Kinën përbashkë, hyrja e Ukrahinës në Rusi edhe marja një pjese. Perëndimi është shumë i prekuptuar shkaku që po mendojnë mos po qelet edhe një luftë në Ballkanin perëndimor në Kosovë, kështu që do diku edhe Vučić
që mos kemë do një acarim gjatë kohës ndryshimit presidencës në Amerikë. Edhe ai ka qenë ndoshta edhe mesazhi që është dhënë, a për Kosovën sigurisht që ndoshta edhe ka pas mesazhe të ndryshme, mirë po Kosova është aleat, edhe e than edhe ambasadori, edhe Burns, është aleat